Dëmet janë të mëdha, ndërka që rreziku nuk ka kaluar i të ri. Reagimi institucioneve shtetërore ka qenë i shpejt, solidariteti me njëri tjetrin ka qenë i madh, për fat të mirë pasojat janë vetëm materiale. Si qeveri që nga momenti i parë kemi qenë ndim të qytetarëve në zonat e përmbytura nga uji, komunave, familjeve, bizneseve dhe qytetarëve nga zonat e prekura, do t'ju qëndrojmë pranë për herë. Ndihma nga qeveria nuk do të mungoj për asnjë moment. Skënderaj, Mitrovica, Klina, Istogu e Podujeva bashk do të ngritet. Tani teksa po punojmë së bashku për të sanuar dëmet e shkaktuara, përveç se me pasojën duhet të merremi edhe me shkaktarët e shkallës së vërshimeve. Dëmtimi i brigjeve dhe shtretërve të lumejve nga eksploatimi i egër i zhavorit, hedhja e mbeturinave në lumej, prerja ilegale e pyjeve dhe mungesa e pullëzimit, sistemet jo adekuate të kanalizimit dhe ujmbledhjes, planifikimi jo i duhur i infrastrukturës publike si dhe ndryshimet klimatike globale, pa dyshim që i kanë lehtësuar, shpejtuar dhe shpeshtuar përmbytjet në vendbanimet tonë. Krahas vlerësimit të dëmeve, duhet të bëjmë edhe rivlerësim të sjelljes sonë karshimi e disit dhe natyrës, në të njëjtën kohë të përmirësojmë edhe më shumë reagimin tonë dhe përgjegjësitë e institucioneve në parandalimin e tyre. Duhet edhe hetim për veprimet e jashtëligjshme në dëm të ekosistemit. Nuk mjafton rimëkëmbja nëse nuk nxjerrim mësime. Nuk mjafton tejkalimi i situatës nëse ajo përsëritet. Na duhet ndërgjegjësim dhe mobilizim institucional dhe shoqëror.